Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni lajmeve në News24. Në këtë edicion informativ, titujt kryesor janë këto. Reforma zgjedhore dështoi të lindë brenda afatit të caktuar, palët nuk arritën dakordësi pasi sipas majorancës opozita paraqiti propozime të reja në momentin e fundit. Presidenti Meta bën thirrje për marrëveshje sipas rekomandimeve të Odirit për të siguruar integrimin në Bashkimin Evropian. Dështimi i reformës zgjedhore brenda afatit shkaktoi reagimin e ndërkombëtarëve. Ambasadori amerikan ju kërkoi palëve të japin fund paraqitjes së kushteve të reja, ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian kërkoi marrëveshje të shpejtë si kusht për rrugën drejt Bashkimit Evropian. Lulzim bash avion të dëgjoj shqetësimet e qytetarëve dhe bizneseve të prekur nga pandemia, nga kombinatja i tha se kriza nuk duhet të ishte kaq e egër duke shtuar varfërinë, por sipas tij kjo ndodhi për shkak të keq menaxhimit të parave publike nga kryeministri Rama. I biri rojës së shkollës në Babru që abuzoi seksualisht me një 15 vjeçare dënon aktin e rënd të atit edhe kërkon që drejtësia t'i jap dënimin e merituar. Vëlla i vajzës në emisionin Me zemër të hapur tha se motra kishte frikë të denonconte. Mbi 14 persona janë shoqëruar në lidhje me vrasjen e 65 vjeçarit Ylli Duçaj në fshatin Kuç pranë Himarës. Djali e gjeti të pajet babai në trupin e të cilit kishte 7 shenja plumbash edhe dëmtime të shkaktuara nga kafshët e egra në pyll. Në ditën e parë të rihapjes thuajse totale të vendit pas karantinës, në buletinin në Shqipëri raportohen vetëm 6 të infektuar me koronavirus. Ndërkohë për një 70 vjeçare që ndroi jetë djen infektiv, ministria tha se vdiq për shkak të sëmundjeve të tjera. Nga sot Shqipëria nuk është më në karantinë dhe as e ndarë në zona me ngjyra, përveç disa aktiviteteve gjithçka tjetër është e hapur dhe e lejuar që nga plazhet për hotelet, çerdhet, kopshtet, parqet, kurset, palestrat e të tjerë. Vazhdojnë protestat e dundshme kundër vdekjes së një afroamerikani në duart e policisë. Qindra njerëz u mblodhën pranë shtëpisë së bardhë duke prohoritur pa drejtësi nuk ka parqe. Trump deklaroi se nuk do të lejojë që demonstratat të kthehen në akte dhune. Ju njoh tani përmëgjërsisht. Ndërkohë që afati për përfundimin e reformës zgjedhore mbaroi dje, as pas 4 orë diskutime, shpalët në Këshillin Politik nuk arritën marrëveshje. Duket se pika që i ka mbajtur larg konsensusit ka qenë depolitizimi i administratës zgjedhore, ku nuk është pranuar propozimi i opozitës që partitë politike të kenë përfaqësi të barabartë në komisionet e depolitizuara me statusin e vëzhguesit pa të drejtë vendimarrje. Opozita propozoi që aplikimi i kësaj formule të re të jetë i lidhur me futjen e teknologjisë në zgjedhje. Por duket se kjo marrëveshje e që ktheu palët në pikën 0 ka sjell angazhimin e përfaqësuesit të ambasadës amerikane, i cili ka zhvilluar takim me palët në mënyrë individuale, por edhe së bashku për diskutuar mbi mundësinë e marrëveshjes së gjithëpranuar. Pasi për partnerët oferta e opozitës për administrimin zgjedhor ishte një propozim i mirë kompromisi, por duket se nuk është pranuar nga Partia Socialiste. Oerd Bylukbashi në përfundim të takimit parashtroi shqetësimet e tij për këtë mungesë vullneti nga ana e qeverisë, siç e quajti ai, ndërsa gjyknurit as opozitës janë plotësuar shumica e propozimeve dhe kushteve të kërkuara. Do të ndjekim deklaratat e tyre në përfundim të kësaj mbledhje. Gjithë përpjekjet e qeverisë, pra e Partisë Socialiste, që të mbaj privilegjet që ka, mos heqë dorë nga kontrolli dhe marrja kapja e komisioneve zgjedhore, kontrolli i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe vula që do t'i jap me gjykatën e saj, tregojnë dhe pse, domethënë, pra vlerën dhe rëndësinë që ka vendimi i opozitës dhe propozimi që ne kemi bërë për qeverinë kujdestare të zgjedhjeve. Pikërisht për arsye sepse i boshllëqet që ata duan vazhdojnë të krijojnë proces janë të mëdha. Le t'i japim kohë Partisë Socialiste të kuptojë pse nuk mund të jetë ajo kolegjin zgjedhor si vulën e saj të njohur për të përmbyllur tabelën e rezultateve. Le Partia Socialiste të marrë të kuptojë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do të jetë ai institucion i turpshëm që është sot, që është pronë e saj. Jemi përpara një modeli të ri Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, por nuk mund të jetë ai modeli i ri të jetë i tëri pronë i Partisë Socialiste. Le të kuptojë Partia Socialiste që procesi
administratës, pra ngritja një administrate e cila garanton profesionalizimin dhe depolitizimin, nuk mund të jetë fals, duhet të jetë i vërtet, nuk mund të jenë komisioner të Partisë Socialiste të maskuar si të pavarur, dhe mbi të gjitha, e gjithë kjo duhet të lidhet bashkë të pasgjithshmërisht edhe me garantimin 100% të identifikimit biometrik të zgjedhësve në qendrat e votimit. Pa një garanci të tillë, nuk mund të ecet në elemente të reja. Partia Socialiste kërkon kjo të mos ndodh, por të ecim elemente që përvetësojnë komisionet, pra të ligjëroj që të ketë mundësi, të ketë 100% të administrimit të komisioneve. Dhe pyetja që unë zhvilloj para jush të gjithëve, a e dini që sot të gjithë komisionet, kur Partia Socialiste ka qenë në opozit, ka pasur përfaqësimin e saj në të gjithë komisionet zgjedhore e në gjysmën prej tyre kishte drejtën e marrjes vendimeve? Përgjigjja është po. Partia Socialiste sot në pushtet kërkon të zhduk çdo garanci tjetër të kontrollit efektiv të zgjedhjeve dhe ta përvetësojë atë. Pra, propozimi është shumë i qartë, të hapur për të ecur përpara dhe për të përmirësuar procesin, pa lëshuar nga garancitë bazike që e kompromitojnë dhe bëjnë pis atë. Se opozita ka një problem me vetingun, nuk do ta njohë, e ka njohur kushtetuta shqiptare. Keni parë ju të krijojnë ishuj drejtësie që nuk i njeh kushtetuta shqiptare, më gjeni një rast. Pra, nga një anë vetingu pranohet dhe që të gjitha palët thonë po, është detyrim kushtetues dhe është në mirën e vendit pavarësisht se ka ecë ngadalë, nga ana tjetër te zgjedhjet jo thotë, nuk duhet vetingu. Pra, domethënë janë disa gjëra që nuk gjejnë argument logjik kur i drejtohesh tjerëve. Të gjithë kërkesat e tjera, thash, rekomandimet o dirit, për sa i përket depolitizimit administratës, me garanci shtesë që do opozita atje, që të ketë njeri politik për ta ndjekur procesin nga afër, është pranuar. Edhe ato kërkesat e tjera që quheshin deri diku ekstreme, qeveria do bëj çmos për t'i pranuar nëse ato janë të realizueshme. Por thash, angazhimi është i plot dhe shumë shpejt do bëj një parashtesë të gjithë pikave të cilat ne kemi reflektuar kërkesat e opozitës, pra një listë të tërë e kërkesave të tyre që janë marrë parasysh. Pyeteni zoti Bylluk Bashkëntër, nëse është realizuar 100% identifikim biometrik, janë dakord, kanë më pretendime? Zgjedhja e anëtarëve të KQZ-s, pra komisioneri, trupës së ankimit dhe trupës së rregullatorit, ne jemi të hapur për çdo lloj takimi, ndërkohë ne do të vazhdojmë punën pasi Shqipëria ka nevojë për një kod zgjedhor. Opozita është parlamentare, besoj, është në të mirën e saj që të vi të na bashkëngjitet për ta çuar përpara këtë proces së bashku. Megjithatë, e kam thënë, parlamenti është legjitim, i ka votat dhe pritja nuk mund të vazhdojë pafund. Shqipëria duhet të ketë një kod të ri zgjedhor gati një vit përpara zgjedhjeve të radhës. Partitë politike dështuan, sepse interesat e tyre janë kaq të ngushta dhe janë kaq vetjake, janë thjesht për të shërbyer kryetarët e partive dhe bizneset e tyre dhe absolutisht nuk duan t'ia dinë për shqiptarët. Pse mendoni ju që vjen ambasada amerikane këtu, në këtë ndërtesë, për të negociuar me këta njerëz këtë reformë zgjedhore? Vetëm se duan interesin e shqiptarëve. Dhe këta sot edhe një herë janë mbyllën derën, edhe shqiptarëve, edhe ambasadës amerikane. Realizimi me konsensus i reformës zgjedhore si edhe progresi i besueshëm në të 15 prioritetet e Bashkimit Evropian do të ndihmonin edhe Austrinë të kishte argumenta më shumë në favor të Shqipërisë në kuadrin e debatit në Bashkimin Evropian, kështu ka deklaruar presidenti Meta gjatë takimit me ambasadorin e Austrisë, Christian Steiner, i cili i paraqiti kreut të shtetit letrat kredenciale. Presidenti Meta falenderoi për mbështetjen që Austria vijon të jap procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Në këtë kontekst ai theksoi rëndësinë që ka angazhimi konstruktiv i çdo aktor institucional dhe detyrimet që ka për zbatimin e 15 prioriteteve të Bashkimit Evropian, të cilat kushtëzojnë procesin e negociatave të antarësimit, përfshi përfundimin sa më parë të reformës zgjedhore në Këshillin Politik dhe miratimin e saj në Parlament sipas rekomandimeve të OSBE-Odirit. Kreu i shtetit e falenderoi veçanërisht ambasadorin Steiner dhe për ndihmat dhe asistencën e ofruar nga autoritetet austriake pas tërmetit tragjik që goditi vendin tonë në nëntorin e kaluar, si dhe ato për përballimin e pandemisë COVID-19 dhe shpreu kënaqësinë për trendin pozitiv të shkëmbimeve ekonomike dhe tregtare dypalëshe.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian i bëjnë apel politikës shqiptare të arrijë konsensusin e të miratoj sa më parë reformën zgjedhore. Ambasadorja Yuri Kim thekson se nuk është koha për të vendosur kushtet e reja, ndërkohë që për diplomatin evropian Luigi Soreka reforma nuk duhet të zvarritur më. Pas dështimit të arritjes së kompromisit për reformën zgjedhore ditën e fundit të afatit që vetë palët kishin vendosur, faktori ndërkombëtar nxit palët për të arritur konsensusin. Ambasadori amerikan Yuri Kim është e drejtë për drejtë kur thotë se palët duhet të ndalen së vendosuri kushte të reja. Të gjitha palët kanë lëvizur dhe kanë treguar se janë shumë afër. Ju vendosët një qëllim, ju vendosët afatin më 31 maj. Tani është koha të ndalni së këmbë ngulurin në pozicione të pazbatueshme, apo vendosje kushtesh të reja. Është koha të mbani fjalën ndaj popullit shqiptar, koha të jepni rezultat. Apel drejtuar palëve për gjetjen e gjuhës së përbashkët vjen edhe nga ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili thekson se marrëveshja është e mundur dhe i nevojitet Shqipërisë për të ecur përpara në procesin e integrimit evropian. Reforma zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-ODIHR është kush i domosdoshëm për të përparuar në integrimin evropian. Një marrëveshje me njëhershme nga të gjitha palët në Këshillin Politik është e mundur dhe duhet të arrihet tani për të nxitur negociatat e pranimit në BE sa më shpejt. Për ambasadorin britanik Duncan Norman ka ardhur koha që politika të shohë interesat e popullit shqiptar e për këtë duhet konsensus për reformën zgjedhore. Këshilli Politik u krijua për të sjellë në Shqipëri një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse në përputhje me kërkesat e ODIHR-it. Sot është dita për ta vënë popullin e Shqipërisë të parin dhe për të gjetur dakordsinë e nevojshme për të çuar vendin përpara. Faktori ndërkombëtar ka qenë tejet aktiv gjatë ditëve të fundit, duke nxitur palët që të arrijnë kompromisin politik me qëllim hartimin e një kodi të ri zgjedhor, i cili do të sigurojë zgjedhje me standarde. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe ai britanik do të vizitojnë pas pak minutash selinë e Partisë Demokratike për të takuar kreun e saj, zotin Lulzim Basha. Ky takim vjen disa orë pas dështimit të palëve për të arritur konsensus për reformën zgjedhore dhe pak pasi të tre ambasadorët deklaruan apelin e tyre që palët arrijnë sa më shpejt marrëveshjen. Lulzim Basha vijon të dëgjojë shqetësimet e qytetarëve dhe bizneseve të prekur nga pandemia. Nga kombinati ai tha se kriza nuk duhet të ishte kaq e egër, duke shtuar varfërinë, por sipas tij kjo ndodhi për shkak të keq menaxhimit të parave publike nga kryeministri Edi Rama. Nga kombinati një nga lagjet e kryeqytetit, u ndodhem me një vizitë pranë qytetarëve dhe bizneseve të kësaj zone. Situata ekonomike është në qendër të bashkëbisedimit tim. Nuk ka pse kjo krizë të rënonte absolutisht gjithçka. Arsyeja kryesore, arsyeja vetme është sepse edhe në kohë krize paratë tuaja, paratë e familjeve tuaja, paratë e taksave tuaja, paratë e faturave të rritura të energjisë, paratë e tarifave të rritura, të aksizës rritur karburantit, në vend që të vinin t'ju ndihmonin, të vinin tek ju për t'ju ndihmuar, për t'ju çliruar nga pesha e shtuar e varfrisë në kohën e pandemisë, prapë shkuan aty ku kanë shkuar këto 7 vite, tek oligarkët, shkuan tek kontratat sekrete korruptive në kohë pandemie, shkuan te vjedhja dhe shkatrimi pronës publike dhe grabitja pronës private, shkuan tek udhëtimet luksoze të kryeministrit dhe tendera luksoz për zyrat e qeverisë, në vend që të shkojnë aty ku ka më shumë nevojë se kur sot ekonomia shqiptare, tek konsumatorët, e familjet e varfra, e familjet e nevojë, tek ata që kanë humbur vendet e punës dhe tek bizneset që janë në ditën e tyre më të zezë. Kjo situatë të mërshme ekonomike ka një dhe vetëm një përgjegjës. Njeriu që ka vënë interesat e tij, xhepat e tij, që nuk i dhimbsen shqiptarët, nuk i dhimbset gjendja juaj ekonomike dhe ka vënë gjithçka në funksion të pushtetit të tij dhe të pasurimit të tij dhe një grushti oligarkësh me cilin mban pushtetin. Kryeministri Rama akuzon opozitën se po dezinformon lidhur me kërkesat dhe mos dakordësitë të palëve në tryezën për reformën zgjedhore. Rama shkruan në Twitter se do të presë edhe sot pa folur, pasi kanë bërë pjesën e tyre duke respektuar afatin e 31 majit. Kreu i qeverisë ka reaguar edhe për akuzat e opozitës se ka shpenzuar 100.000 euro nga paratë e shqiptarëve për udhëtim me charter për udhëtim weekendi në Paris. Rama thotë se ka shkuar pas ditën e së premte, se është kthyer mes ditën e së shtunës për një vizitë informale të nivelit të lartë dhe shpenzimet e luksit e të fundjavëve jashtë,
Ua ka lënë atyre që të vetmen punë kanë të mëshajnë ditënatë, siç thot kryeministri. Deputeti Lefter Maliqi i bën përgjegjëse maxhorancën dhe qeverinë e saj për varfërinë e qytetarëve. Në një deklaratë për mediat, Maliqi kërkon ngritjen e popullit si vetmi mjet për të rrëzuar qeverinë sipas tij të korruptuar. Shqiptarët u bën të paktën 3 vjet, madje edhe më shumë, po të paktën këto 3 vjet mbas tepsisë dhe timonit, që shikojnë vetëm tym të zi, nuk ka asnjë shpresë te shqiptarët. Ky tym i zi është në varfëri, në çdo vatër të familjeve shqiptare, në pasiguri, në krime, korrupsion galopant dhe në kapjen e gjitha institucioneve, në rrëzimin e demokracisë, në zgjedhjet lokale moniste. Unë do t'ju them të gjithë shqiptarëve që ka ardhur koha e një ngritje të madhe, pasi pasiguria në vend është tepër e madhe. Vetëm këto 2 ditë e fundit kemi vrasje në Laç, mbi 2 vrasje dhe një plagosje, kemi tritol në qendër të Tiranës, kemi vrasje në Imar. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, vjojmë lajmet. Kriza ekonomike e shkaktuar nga Covid-19 do të varfërojë edhe më shumë shqiptarët. Banka Botërore analizon se shkalla e varfërisë në Shqipëri mund të shkojë në rreth 40% në skenarin e parë dhe 44% në skenarin e dytë. Ish deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabako e cilëson këmban alarmi raportin e Bankës Botërore dhe thotë se Shqipëria do të kthehet 15 vjet mbrapa. Varfëria pritet të thellohet mëtej në vendin tonë si pasojë e mbylljes së ekonomisë për shkak të situatës së krijuar nga pandemia. Banka Botërore ka publikuar një raport të fundit ku analizohet se shkalla e varfërisë në Shqipëri mund të rritet me 4 deri në 8%, duke shkuar në rreth 40% në skenarin e parë dhe 44% në skenarin e dytë. Bëhet fjalë për persona që jetojnë me më pak se $5.5 në ditë, sipas fuqisë blerëse. Vlerësohet se shkalla e varfërisë në Shqipëri mund të rritet me 4 deri në 8 pikë përqindje, duke shkuar në rreth 40% në skenarin e parë dhe 44% në skenarin e dytë. Kështu pra, sipas skenarit më optimist, varfëria do të arrinte në nivelin e vitit 2012 dhe sipas skenarit më pesimist, do të ishte e barabartë me nivelin e vitit 2005. Ndikim në këtë situatë do të ketë ulja e të punësuarve në qytetet të cilët punojnë në sektorin e shërbimeve dhe pritet të humbasi një pjesë të konsiderueshme të ardhurave të tyre. Papunësia në Shqipëri deri në muajin prill, sipas analizës së Bankës Botërore, është rritur me 25%, ndërsa në Maqedoninë e Veriut vetëm me 11%. Rreth 14 deri në 33% të punësuarve në sektorët shumë të prekur nga kriza e Covid-19 në ekonomitë e Ballkanit Perëndimor janë të vetpunësuar. E për këtë arsye, ata janë më të cënueshmit. Kjo përqindje është veçanërisht e lartë në Shqipëri dhe Kosovë. Vlerësimet për Ballkanin Perëndimor pa përfshirë masat e reagimit të qeverive tregojnë sipas raportit se kriza e Covid-19 mund të shkaktojë rënien e të paktën 400.000 njerëzve në varfëri. Për raportin e Bankës Botërore, ka reaguar edhe Partia Demokratike. Ish deputetja Jorida Tabaku thotë se parashikimet e Bankës Botërore për ekonominë tregojnë për përkeqësimin e situatës në Shqipëri. Parashikimet e Bankës Botërore për ekonominë tregojnë një përkeqësim të situatës. Shqipëria do të kthehet 15 vite pas, duke përhapur varfërinë te gati gjysma e popullsisë. Për shkak se qeveria nuk mori masat e duhura dhe lejoi që kriza ekonomike të shndrohej në një pandemi të papunësisë, Banka Botërore paralajmëron edhe rënien e të ardhurave për familjet shqiptare me 12%. Sipas Tabakut, paketat financiare që qeveria vendosi në dispozicion ishin të pamjaftueshme për bizneset dhe qytetarët. Edi Rama dhe në kohë krize dhe në kohë pandemie e përdori këtë situatë vetëm për të mbështetur ato 4-5 oligark që e kanë mbajtur në pushtet dhe që kanë vazhduar kanë marrë pagesa. Shqipëria varfrohet nga Rama virusi, ndërkohë që ai vjedh për ditë taksat, vjedh për ditë pronën e shqiptarëve. Vendi ka 7 vite që të kurrë, duke u larguar gjithmonë më shumë qytetar, ndërkohë që kryeministri Tall e përbuz qytetarët e tij. Zgjidhjen për të rikthyer shpresën sipas demokratëve është largimi i kryeministrit Rama përmes zgjedhjes dhe votës së lirë.
Vajza që u abuzua për një vit nga 65 vjeçari shëroje në shkollën e saj qëndron e ngujuar në shtëpi së bashku me familjen. Vllai i vajzës në emisionin Me zemër të hapur tha se motra kishte frikë të denonconte. I biri Abbas Dogës, që abuzoi seksualisht me të miturën, dënon aktin e rënd të tatit dhe kërkon që drejtësia t'i jap dënimin e merituar. Abuzimi seksual me një të mitur nga një 65 vjeçar dhe 3 të tjerë, të cilët ranë në prangat e policisë disa muaj pasi kishin kryer këtë krim në mënyrë të përsëritur, ka tronditur mbar opinionin publik, por veçanërisht banor të Babrus, që i njihnin personat e përfshirë në këtë ngjarje të rëndë. News24 ishte sot pranë banesës së 15 vjeçare secila ra prej abuzimit seksual. Pavarësisht se autorët e dyshuar janë arrestuar, në lagje ishin të dukshme shenjat e bullizmit që e mitura ka përjetuar prej më shumë se një viti, por e vetme sepse askush nuk e mbështeti. Kjo është rruga që ndishte 15 vjeçarja për të shkuar në gjimnazin ku ndishte mësimet. Dhe çdo mëngjes ajo duhet të lexonte paralajmërime të tilla, por edhe fjalë fyese që shkruheshin në muret përgjatë rrugës. Megjithatë, megjithse këto shkrime i shikonin punojësit e policisë së zonës, po ashtu mësues dhe psikolog të shkollës, dhe asnjë nuk ndërhyu për të parandaluar këtë krim të rënd. Në oborrin e pallatit takojmë të atin e vajzës. Përveç shqetësimit që ka për shëndetin psikologjik të vajzës, ati duhet të përballet edhe me paragjykimet e banorëve të zonës. Babai tregon se ka qenë në dijeni të ngjarjes që para 6 muajsh dhe është përpjekur ta ndalojë duke komunikuar me familjarët e 65 vjeçarit. Kur e pa se kjo ishte e pamundur, i është drejtuar policisë. I thara nusës vet. O zonjë, rruj bujnë ta se burjot më nga small. I thara çunë vet. Oralder, babiot, i sholle, birbila, kjo i karamele. Nuk të regodhë, se kësha frikë për meje. Se mrapa me mërë mu, si prind, si mon, me mërë mu, e të regodhë gjithë, i qëtë të gjithë videot, shushnjë, gjithë baprojtë. Me të regu për si kanë kësa ratë, studion, që bjerë. Komunikimin mes dy familjarëve për çështjen e abuzimit e konfirmon edhe djali i 65 vjeçarit Abbas Doga. News24 ishte në shtëpinë e 65 vjeçarit Abbas Doga të arrestuar si abuzues seksual me një të mitur. Aty u takua me djalin e tij 37 vjeçar, i cili dënon veprimet e të atit dhe se thot se këtë veprim ai e kishte denoncuar edhe më herët. 37 vjeçari tregoi se pasi ishte njohur me veprimet e pajishme të atit, ishte konfrontuar fizikisht me të dhe çështja kishte përfunduar në polici, ku ai kishte shprehur shqetësimet e tij në lidhje me të atin, por duke qenë se nuk kishte denoncim ndaj tij, ai ishte lënë i lirë. I riu ishte ankuar edhe tek drejtori i shkollës ku punonte roja e 65 vjeçari dhe kishte ndikuar që ai të hiqej nga puna. Ndërkaq i ftuar në emisionin Me zemër të hapur vëllai i vajzës, thotë se motra kishte frikë ta denonconte 65 vjeçarin. Të shihim fund fare ka tregu kretë të vërtetën. Ka dërgu edhe në komisariat edhe plus edhe në shtëpi. Nuk u hapë dhe thjesht që i kishin bë presion tjerë, do të shpërndaj foto dhe gjëra të tjera. Po folje me njëri. Duke qenë se familja e 15 vjeçares e abuzuar dhe familjet e 4 personave të arrestuar si të dyshuar për këtë ngjarje të rëndë, jetoi në një lagje, një patrullë e policisë qëndron 24 orë në zonë për të shmangur ndonjë incident të mundshëm. Mbi 14 persona janë shoqëruar në lidhje me vrasjen e 65 vjeçarit Ylli Luçaj në fshatin Kuç Pranimarës. Ishte djali i viktimës i cili gjeti pa jetë babain, në trupin e të cilit u konstatuan 7 shenja plumbash. Dyshohet se 65 vjeçari kishte më tepër se 24 orë që ishte vrarë dhe kishte dëmtime të shkaktuara edhe nga kafshët e egra në pyll. 65 vjeçari i cili u gjeti vdekur një ditë më parë në afërsi të fshatit Kuç, duket se ka qëndruar më shumë se 24 orë në vendin e ngjarjes. Kjo edhe për faktin e shenjave të gjetura në trup si pasojë e dëmtimit nga kafshët e egra, pasi përveç plumbave që ai ka pasur në trup, rreth 7 të tillë, ka pasur edhe dëmtime në dorë dhe në kokë. Vetë policia ka shoqëruar 14 persona deri tani, midis tyre punonjës të firmës që kryejnë punimet nga Kuçi në Himar, por
edhe miq apo shok të afërm të tij. Vetë policia deri tani nuk ka ende një autor konkret të dyshuar, por gjithsesi hetimet po kryen në mënyrë intensive edhe për faktin e dinamikës të kësaj ngjarje. Ka qenë vetë djali 65 vjeçarit i cili e ka gjetur viktimën të pajet vetëm pak metra larg vendit të punës, ku pasi e ka kontaktuar disa herë në telefon dhe nuk i është përgjigjur, ai është drejtuar pranë vendit ku jati punonte dhe ka qenë pikërisht ai që ka njoftuar edhe policinë. 65 vjeçari nuk njihej si një person problematik, gjithsesi po hetohen të gjitha pistat e mundshme për fshirë edhe të kaluarën e tij për një konflikt të mundshëm, qoftë të hershëm, por edhe një konflikt të kohëve të fundit. 2 biznesmen u vranë në një atentat në Laç para një hoteli dhe një person tjetër mbeti plagosur. Pak minuta pas kësaj ngjarje ndodhi një shpërthim në kryeqytet tek biznesi i babait Ervin Matës. Policia ka dyshime për lidhje mes ngjarjeve. 2 të vrarë dhe një i plagosur është bilanci i breshërisë të plumbave që u derdhën në oborrin e një hoteli mbrëmjen e së shtunës në Laç. Si pasojë e shkëmbimit të zjarrit, mbeti i vdekur Bujar Lika, 37 vjeç, i njohur edhe me mbiemrin Hasani, dhe i plagosur rënd mbeti Paulin Gjergji, 53 vjeç, i cili humbi jetën disa orë më vonë. Në spital me 3 plumba në këmbë u paraqit edhe 21 vjeçari Kreshnik Tusha, i cili është i vetmi dëshmitar i gjallë në këtë ngjarje dhe dëshmia e tij pritet që të japë të dhëna të vlefshme për grupin hetimor. Në Lezhë dhe Kurbin, policia ka shoqëruar rreth 30 persona të dyshuar që kanë dijeni për ngjarjen. Janë sekuestruar edhe shumë pamje të kamerave të sigurisë që mund të kenë kapur autorin e kësaj ngjarjeje. Policia ka dyshime të forta se edhe autori mund të jetë plagosur pasi në dorën e viktimës Bujar Lika është gjetur një armë zjarri tip pistolet që ka kryer qitje. Dyshohet se ai ka qenë shënjestër i këtij atentati, pasi nga protagonistët e kësaj ngjarjeje është i vetmi me precedent penal, ndërsa viktima tjetër, Paulin Gjergji, është i njohur në fushën e biznesit pasi ka pasur në pronësi një kazino në zonën e ish-bllokut. Pista e parë hetimore ngritur nga policia është ajo e një atentati për akmarrje në lidhje me ngjarjet e kaluara. Bujar Lika ka qenë i përfshirë në vrasjen e vitit 2015 në zonën e Linzës, ku në parkingun e një restoranti u ekzekutua me plumë në kokë Anton Nikaj. Pas një betejë ligjore me drejtësi në vitin 2016, ai mundi të siguroj pafajësinë nga gjykata e apelit. Lika është i njohur edhe për lidhje të forta miqësore me kreun e një grupi kriminal kryesisht në fushën e lojrave të fatit. Pak minuta pas vrasjes së tij në Laç, në kryeqytet, pati një shpërthim me lëndë plasëse në biznesin e familjes së Ervin Matës. Megjithse nuk ka prova për të faktuar nëse ngjarjet kanë lidhje me njëra tjetrën, policia po heton në këtë drejtim, pasi Mata dhe grupi kriminal me të cilin kishte lidhje viktima Bujar Lika kanë pasur një përplasje të mëparshme në 4 tetor 2018 në zonën e ish-bllokut ku viktim mbeti Fabian Gaxha dhe u plagos Ervis Martinaj dhe Elion Hato. Shpërthimi me tritol hotelit në pronësi të familjes Ervin Matës, sipas policisë, mund të jetë një paralajmërim për 32 vjeçarin me precedent penal. Lënda plasëse prej 100 gramësh dyshohet se u hodh nga një makinë në lëvizje. Vetëm pak minuta pasi në Laç ishte regjistruar një vrasje e dyfisht dhe plagosja e një personi tjetër, në Tiranë ndodhi një shpërthim i fuqishëm pranë një hoteli në rrugën e Dibrës. Një shpërthim i fuqishëm ka tronditur banorët e rrugës së Dibrës mbrëmjen e të shtunës në kryeqytet. Me njerë pas njoftimit, në vendngjarje kanë ardhur forca të shumta policore të cilët kanë bërë rrethimin e zonës si dhe kthyrjen e vendit të ngjarjes. Nisur nga gropa që ka bërë lënda plasëse pranë një hoteli, dyshohet se është përdorur rreth 100 gram lëndë plase. Si pasojë e shpërthimit, ka pasur dëme materiale në 2 objekte, në hotelin dhe në lokalin bar kafe që është ngjitur. Të dyja objektet kanë xhama të thyer, por asnjë dëmtim tjetër. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të 2 bizneseve dhe po i kqyrim tësisht ato për zbulimin e autorëve. Paraprakisht dyshohet se lënda plasëse është hedhur nga një makinë në lëvizje. Burime nga policia e Tiranës thonë për News24 se shënjestër e këtij sulmi me eksploziv dyshohet të jetë hoteli i cili është në pronësi të familjes së Ervin Matës, person me precedent të mëparshëm penal. Policia dyshon se ky sulm mund të jetë një mesazh apo një paralajmërim për 32 vjeçarin. Mata u bë i njohur për uniformat blu pas përfshirjes në ngjarjen e 4 tetorit të vitit të 2018 në zonën e ish-bllokut në kryeqytet, ku nga shkëmbimi i zjarrit mbeti viktim Fabian Gaxha
dhe u plagosën Nervis Martini dhe Elion Hato. Pas disa muajsh arrati në mars të vitit të 2019, Ervin Mata ju vetë dorëzua drejtësisë dhe po hetohet në gjendje të lirë. Për këtë ngjarje ende në kërkim është truproja e tij, komandoja Merviol Billo. Në ditën e parë të rihapjes thuajse totale të vendit pas karantinës në buletinin në Shqipëri raportohen vetëm 6 infektuar me COVID-19. Ndërkohë, për një 70 vjeçare që ndroi jetë dje në infektiv, Ministria tha se vdiq për shkak të sëmundjeve të tjera. Në ditën e parë të rihapjes thuajse totale të vendit pas karantinës në buletinin ditor të situatës së përhapjes COVID-19 në Shqipëri raportohen vetëm 6 infektuar nga 23 që ishte një ditë më parë shifra. Pavarësisht tendencës së rritur të rasteve të konfirmuara pozitiv gjatë javës së shkuar, të evidentuara në 2 vatra epidemike, aktualisht po shohim situatë të qëndrueshme epidemike. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime raste të dyshuar COVID-19 të testuar pranë laboratorit virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik, prej të cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Matë. Të gjithë rastet e identifikuar në 24 orët e fundit janë kontakte dhe raste të reja. Rënje ka patur edhe tek personat e shtruar në spitalin COVID-1. Nga 31 të shtruar një ditë më parë, numri ka rënë në 28, prej të cilëve 3 në terapi intensive dhe një intubuar në gjendje tepër të rëndë. Burime për News24 bëjnë me dije se në 24 orët e fundit ka humbur jetën një paciente e moshuar e cila ishte transferuar në infektiv disa ditë më parë nga klinika e sëmundjeve interne në QSUT, e cila u mbyll për shkak të infektimit masiv në radhat e bluzave të bardha dhe pacientëve të shtruar. Rasti nuk u publikua nga Ministria e Shëndetësisë, e cila e dha reagimin e saj vetëm pas publikimit në News24. Sipas shërbimit infektiv, pacienta ishte asimptomatike për COVID-19 dhe ishte transferuar nga shërbimi mjekësisë interne, ku rezultoi bardhëse me COVID-19. Pacientja ka ndruar jetë nga sëmundja e tumorit të pankrasit me metastaza hepatike. 76 vjeçaria nga Tirana vuante edhe nga diabeti mellitus dhe insuficiencë kardiake dekompensuar. Nga sa raporton Ministria e Shëndetësisë, vjet re një rritje e personave aktiv me COVID-19 në Shqipëri në harkun e 10 ditëve të fundit. 10 ditë më parë ishin aktiv me COVID-19 167 persona dhe sot raportohen 233 persona, me një diferencë plus 66 persona aktiv. Rritje kanë pësuar edhe shtrimet në spitalin COVID-1, ku nga 15 të shtruar në 10 ditët e fundit, shifra është rritur 28, prej të cilave 11 raste i përkasin të infektuarve në spitalin Nën Tereza dhe në sanatorium. Qershori shënon fillimin e një faze tjetër me lehtësim të masave që u morën për parandalimin e COVID-19, nga sot nuk ka më zonat kuqe apo gjelbra, që do të thotë liri lëvizje brenda qyteteve dhe ndërmjet tyre. Gjithashtu që sot fëmijët e vegjël shkojnë në kopshtet e qerdhe pas më shumë se 2 muaj të mbyllur në shtëpi. Në hapjen e kopshteve dhe qerdheve do të hapen edhe parqet dhe këndet e lojrave. Edhe kufi toksor do të hapen dhe është hequr edhe detyrimi i vetë karantinimit. Lajmi i mirë është se hapen plazhet që menaxhohen nga struktura akomoduese, hotelet. Në 6 qershor do të hapen plazhet për qytetarët, të cilët këtë sezon turistik do të kenë në dispozicion më shumë plazhe publike. Edhe për sportdashësit ka lajme të mira pasi do të nisë kampionati futbollit, por ata nuk do të munden ende të shkojnë në stadiume. Muaji rinis me hapjen e kufive toksor të plazheve vetëm për strukturat akomoduese, parqeve, palestrave, qendrave të internetit, si edhe kurset profesionale apo edhe argëtuese. Tashmë gjithçka do të jetë hapur në Shqipëri përveç aktiviteteve kulturore, kinemave, teatrove, klubeve të natës, pishinave, konferencave, dëgjesave publike apo grumbullimeve masive. Sa i përket dasmave dhe funeraleve, ato do të lejohen të zhvillohen me një numër të vogël pjesëmarrësish. Ministria e Shëndetësisë ripërsërit apelin për zbatimin e të gjitha masave të sigurisë, pasi situata e epidemisë nuk ka përfunduar. Tani është në dorë të individëve për kujdesin ndaj COVID-19. Në ditën e 1 qershorit, nën kujdesin e veçantë të zotit Fatmir Hysenbelliu, Fondacioni FAB ka dhuruar një ditë argëtuese për fëmijët me aftësi ndryshe në qendrën rezidenciale të zhvillimit të fëmijëve Pullumbat në kryeqytet. Fondacioni FAB si çdo vit kujdeset që t'ju rikthej buzëqeshjen fëmijëve me aftësi ndryshe.
Me rastin e një qershorit, Hysen Belliu Group dhe Fondacioni Fab kanë surprizuar me dhurata fëmijët me aftësi ndryshe, duke sjellë gëzim dhe ngrohtësi në strehëzën e tyre. Në vijim të traditës së përvitshme të bamirësisë, përfaqësues të fondacionit vizituan qendrën rezidenciale të zhvillimit të fëmijëve Pëllumbat në kryeqytet. Të rinjtë e fondacionit Fab përgatitën dhurata për fëmijët, të cilat u shpërndan në ambientet e qendrës në një banket festiv me lojra, ku nuk munguan animatorët të cilët kaluan me fëmijët momente argëtuese me lojra, këngë dhe kërcime. Duke u mirëpritur nga buzëqeshjet e Ismailit, Denisit, Anës, Gjeklis. Fondacioni Fab si pjesë e Hysen Belliu Group ka qenë gjithmonë suportues i fëmijëve, jo vetëm në raste festash me anë të dhuratave, por çdo ditë, duke suportuar nevojat e tyre dhe duke qenë një zë i fortë në mbështetje të drejtave të fëmijëve. Është për të vlerësuar në fakt dhe puna juaj, ajo çfarë ju bëni me fëmijët dhe trajtimin dhe shërbimin që ju ofroni për të integruar dhe socializuar. Falenderoj Fondacionin Fab nga të gjithë ne, një falenderim e madh për ju, se jeni gjithmonë këtu sa herë që ne kemi festa, kemi evente, por jo vetëm. Me shpresën për integrimin e tyre sa më gjithë përfshirës në shoqëri, vullnetarët e Fondacionit Fab përsollën edhe mesazhe për të gjithë ata që kanë mundësi të ndihmojnë sadopak këta vogëlush. Ajo që ka nevojitet është të shohim afër, vërtet afër, thellë në sytë e fëmijëve, të shohim shpresën e tyre dhe tonën gjithashtu. Kushdo ai qoftë, kudo ai banon, çdo fëmijë meriton një fëmijëri. Gëzuar një qershoren. Drejtoresha e qendrës Pëllumbat, Anila Shenjtolli, falenderoi Hysen Belliu Group dhe Fondacionin Fab për ndihmën e vazhdueshme dhe për kujdesjen ndaj fëmijëve. Rikthehemi përsëri në qendrën tonë për të uruar fëmijëve sot gëzuar një qershorin. Është një mesazh i bukur ky dhe jo vetëm për fëmijët tanë, por fëmijët kudo që ndodhen, t'ju urojmë gëzuar dhe të kalojnë sa më mirë, të mos na përsëriten më situatat si kjo që kaluam. Fondacioni Fab është si në shtëpinë e tij këtu tek ne. Ai vazhdon prej vitesh na mbështet dhe jo vetëm për festa, por gjithë kohës që ne kemi nevojë. E falenderojmë. Qendra e zhvillimit Pëllumbat në funksionin e saj ka shtimin e vëmendjes dhe të përkujdesjes me krimin e kushteve sa më normale për fëmijët me aftësi ndryshe. Fondacioni Fab mbetet i përkushtuar përkundrejt përgjegjësisë sociale, duke premtuar se do të vijojë misionin për të gjendur pranë fëmijëve që kanë nevojë, një shembull i shkëlqyer për shoqërinë shqiptare. Do të shkëputemi për një tjetër hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Kthehemi drejt për drejt, nderuar shikues, do të ndjekim zotin Ahmetaj, ministrin Ahmetaj që ka fjalën tani. E kësaj jave. Bashkia e Shiakut ka bërë dhe vlerësimin e dosjeve, ka mbaruar, ka marrë dhe vendimin e Këshillit Bashkiak për nivelin e dëmit DS1, DS2, DS3, pra që përfiton nga programi granteve. Gjithashtu kemi marrë dhe vendimin për nivelin e dëmit DS4 dhe DS5 që përfiton nga programi i rindërtimit. Pra, po themi që Bashkia e Shiakut i ka mbyllur gjithë procesin e vlerësimit të dosjeve. Praktikisht, kryeministër, janë mbi 600 milion lekë që do të paguajnë qytetarëve me njëherë pas kalimit të BKM-s këtë të mërkur, ndërsa bashkinë e kemi autorizuar edhe me ligj. Janë edhe 6 milion dollar, po. Të gjithë ambientet e programit. Janë 1173 në mos gabojmë. 1173. Po, 1173 familje që do marrin grante. Në bashkinë në bashkinë e Shiakut. 2.4 milion, 24 milion dollar, qeveria në fund të muajit qershor, duke vazhduar në korrik, do filloj pagesat edhe për bashkinë e Durrësit. Pra, si shifet kryeministër është në gjithë, pra te shkollat ka filluar procesi, këtë javë bëhen kontratat për 2 lote të mëdha, që janë 22 njësi arsimore, me njësit individuale Bashkia e Tiranës po ecën në mbyllje të fazës së parë, ndërsa Fondi Shqiptar i Zhvillimit në mbyllje të fazës së dytë.
Dhe ndërkohë me infrastrukturën është mbyllur faza e parë, janë listuar shumë kompani. Ajo që është tipike e këtij procesi, për çdo proces janë më shumë se 7-8 kompani që përfitojnë nga proceset e hapura ndërkombëtare të prokurimit, por që gjithë rindërtimi do të angazhojë rreth 80 deri në 100 kompani shqiptare dhe të huaja që do të punojnë në shkolla, do të punojnë në infrastrukturë, do të punojnë edhe në njësitë individuale. Pra shkojmë pak tek Lajmeve. Aty ku janë shumica. Ndërkohë për shtëpi individuale ne brenda qershorit fillojmë ndërhyrjen apo jo? Në jashtë bashkisë së Tiranës po. Në fund të qershorit. Për Shijakun në fund të qershorit fillojnë procesin në teren. Është bashkia që ka ecur më shpejt me vlerësimin dhe me pikëzimin e të gjitha njësive individuale që është domosdoshmëri teknike. Madje kemi bërë dhe sistemin e pikëzimit për gjithë nivelin e dëmit DS1, DS2, DS3 për të gjitha familjet. Okej, shkojmë pak atje. Një transformator poshtë dhe po të bënin demolimin e kësaj dhe më ngente gjithë qytetin. Palernia e kritë. Po, kemi bërë një transformator të jashtëm, po e montëm të sheje. Tani, gjithë forcat do të bërë pastrimin në kohë rekord. Është një volum gjigant, por ne do ta mbështesim Ministrinë e Mbrojtjes për këtë proces edhe të fillojmë pastaj menjëherë me kantierët, sepse jemi në afate akoma për fat mirë, edhe pse na pengoi shumë kjo periudhë. Sidoqoftë, besoj që rrëdha disa muajve këtu gjithë dhe shohim kantierin, dhe shohim më as godinën e lënduar, as netër. Në volume gjigante, po edhe transformimi dhe jetë kolosal. Planet detajuar. Planet detajuar i shpëllimit urban. Ndërkohë do punojmë me kreaturin në kapacitet të gjitha mjetët që kemi në dispozicion, edhe forcat tona dënjere. Të shpresojmë që me ritëm dhe kemi mundësi pas të në korrekeshë. Edhe disa mjetët bashkisë të kemi në dispozicion. Jeni? Gjitha jo, fasha. Po, gjitha gjitha. Dhe pemët e kemi rrojtës, mas të 3 muaj të ndosën. Pas të që në vëmë i zënë tjere. Dhe duhet parë si është infrastruktura, pastaj nëse temët të lëvizën, njështë të lëvizën dhe sa më shpejt. Fati ka kalu kohë, se normalisht ato e kam në eksperienca bashkisë, duhet lëvizën vetëm në fillim pranverës, ose në fillim paradimit, në para dhe mbas dimit, që janë akoma tonë një punë 24 orë që duan 10-15 ditë të debutuar. Atje ka akoma për prishur në Dandeje, po? Një palat. Po, da i fundit atje.
Po tjerë pasaj do qëndrojnë? Sot do qëndrojnë, nuk pregen nga plane vituare. Nuk kam probleme haskjo? Ka problem 2-2. Aty ku një specifike ka DS3, aty ku ka dëmtime strukturore, duhet I marrë bashkia përsipër. Pse? Se nëse një qytetar merr grantin dhe nuk I harxhon parat për të mermetuar dëmtimin strukturor, nesër dhe I mund të riskohet, kjo që është përgjegjësi e bashkisë që të merret me këtë. Për banesat kolektive kemi dhënë mbrapa. Kemi menduar. Po të shembra. Pra dhe dhënë shembra. Sa kanë ngel? 3 pallate kanë ngel ditsej apo 2? Ai që po demolohet 1 dhe 2. Edhe ai që kishte, edhe ai që ka transformatorin 3. Po, që është. I treti po demolohet nga fundi. Do të thonë gjithsej u prishin 16. 16 pallate. Këtë javë kemi në Durrës gjithashtu prishje në qendër të qytetit te rruga Kryeministrit, tek ai pallati në bulevard I dëmtuar. Edhe kemi dhe një problematik që po na ndihmon shumë Xhenja me një pallat larg 13 kate, po që do kujdes veçantë se mund të dëmtojë edhe le të themi pallatet anësore. Dhe vështirësinë vete edhe demolimi do të fshirë. Po. Pallatet që ka transformatorin po. Nëse ne këtë javë do kalojmë vendimin për fillimin e livërimit të dëmshpërblimeve sipas niveleve dhe do jenë direkt fonde që do shkojnë direkt qytetarëve. Është një shumë e konsiderueshme dhe besoj që jo vetëm I mbulon nevojat, po I mbulon mirë, do të gjitha ato nevojat sipas niveleve dhe vetëm për shiagun është gjithë goxha shumë. Ndërkohë po t'i marrim pastaj të gjitha me radhë, shuma totale vetëm për xhepin e qytetarëve dëmtuar shkon afro $70 milion. Vetëm për direkt. Ndërkohë që pastaj tjetër histori për ata që e kanë të parekuperueshme, që do marrin shtëpinë. Do marrin direkt shtëpinë edhe do vazhdojmë t'i paguajmë dhe qerat. Ndërkohë janë me qera. Volum I madh, po ne kemi thënë që ditën 1 dhe jemi bindur akoma sot më shumë se dje që do t'i përgjigjemi një për një të gjithë dhe deri në fund, kuptohet. E vetmja gjë që ne nuk bëjmë dot është financojmë durimin. Durimi është I pafinancueshëm edhe kështu që humbet her pas here, megjithatë ne na takon të durojmë 7 fish edhe për shkak të nevojës punës edhe për shkak të përballimit të sharjeve të mallkinëve që kërkojnë atë fazën e tyre tretëse. Ka përfunduar fjalën e tij zoti Rama në Shijak, ku ishte I pranishëm edhe ministri Ahmeta, ju e pat ndërruar shikues. Ndërkohë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë tani me kolegun Osman Stafa tek Partia Demokratike, sepse ka përfunduar mbledhja me aleatët, ndërkohë që kanë mbërritur në stelin e Partisë Demokratike edhe ambasadorët, bëhet fjalë për ambasadorën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian dhe të Britanisë Madhe. Osman, përshëndes. Nisida përshëndetje, atëherë siç ishte lajmëruar në orën 15 në selinë e Partisë Demokratike, mbërritën ambasadorët e 3 vendeve mjaft të rëndësishme, të cilat kanë pasur pra edhe me deklaratat e tyre një interpretim, pra një ndërhyrje sa I përket të reformës zgjedhore në mënyrë që të përfundonte dhe palët pra të kishin një dakordsi. Dhe konkretisht ishte ambasadorja amerikane zonja Yuri Kim, e cila hyri në selinë e Partisë Demokratike vetëm përpara pak minutash. Më parë ishte zoti Soreka I Bashkimit Evropian dhe zoti Duncan I Mbretërisë së Bashkuar, të cilët janë tashmë duke zhvilluar një takim me zotin Basha. Pra ky takim vjen vetëm një ditë pasi mbaroi afati, pra I 31 majit, për cilën palët ishin zotuar se do të kishin përmbyllur, do të kishin një dakordsi sa I përket reformës zgjedhore. Në momentin që kjo dakordsi nuk u arrit nga palët, duket se ambasadorët e vendeve shumë të rëndësishme, pra të Europës, Anglisë edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duket se po ndërhyjnë për të
bërë që palët të kenë një dakordsi. Do të kujtojmë që edhe mbrëmjen e djeshme nga takimi i Këshillit Politik nuk u arrit asnjë rezultat pozitiv, duke qenë se palët ndahen në 3 pika mjaft të debatuara, siç është identifikimi biometrik, depolitizimi i administratës zgjedhore dhe sa i përket rolit që duhet të marrë gjykata kushtetuese, pra për të zëvendësuar rolin që kolegji zgjedhor mbart në zgjedhje, pra sa i përket ankimimeve të ndryshme. Dhe tashmë mbetet për të parë dhe se çfarë do të ndodhë. Herën e kaluar që ambasadori amerikane ishte në selinë e Partisë Demokratike ku zhvilloi një takim me zotin Basha, pati një fjalë ku ajo shprehse kishte ardhur këtu për të folur për të ardhmen dhe jo për të shkuarën, dhe ku priste nga klasa politike që të përmbyllej reforma në 31 maj, pra siç ishte zotimi i bërë nga vetë palët. Por tashmë presim nëse në fund të këtij takimi ambasadorët do të kenë një komunikim për mediat në lidhje me për situatën e reformës zgjedhore, dhe do të shikojmë edhe nëse palët do të kenë dakordsi në lidhje me çështjet shumë të debatuara. Duhet kujtojmë këtu që në takimin e djeshëm një përfaqësues i ambasadës amerikane zhvilloi takime me anëtarët e Këshillit Politik në lidhje me padakordsitë që kanë për disa nga çështjet kryesore, siç është identifikimi biometrik, siç është depolitizimi i administratës zgjedhore, apo edhe roli që duhet marrë propozimi më i ri, pra që ka bërë Partia Demokratike dhe LSI, për rolin që duhet marrë gjykata kushtetuese për të zëvendësuar kolegjin zgjedhor. Ndërkohë, më herët, kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha ka pasur edhe takime me aleatët e tij ku i ka njoftuar, ku i ka informuar në lidhje me zhvillimet më të fundit, pra nga bisedimet, se çfarë është dakordsuar, se çfarë është arritur, sepse nëse ne kemi pasur pa dakordsi në lidhje me disa nga 3 çështjet kryesore, kemi edhe disa çështje tjera për të cilat palët kanë arritur një farë dakordsie midis njëra tjetrës, sa i përket vendosjes së kamerave në çdo qendër votimi, sa i përket dhe pranisë uniformave të policisë gjatë kohës që do të zhvillohen edhe votimet. Ndërkohë, sa i përket SPAK-ut, pra rolit që prokuroria do të luajë në zgjedhje, është dakordsuar mes palëve që krimet zgjedhore të trajtohen nga SPAK. Pra, përveç dakordsive, palët kanë mbetur në udhkryq, pra pa gjetur një zgjidhje sa i përket 3 pikave mjaft kryesore, të cilat nga Partia Demokratike cilësohen si një nga kushtet që të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra identifikimi biometrik në gjithë territorin, të kemi depolitizim të administratës zgjedhore, pra jo se Partia Socialiste në këtë pikë kërkon që gjithë administrata zgjedhore pra të depolitizohet, ndërkohë Partia Demokratike kërkon që në çdo pika votimi të ketë përfaqësuesit e saj. Pra në mënyrë që sipas tyre të mbrohet vota dhe të mos ketë akuza për shitblerje apo për manipulim procesi. Po, faleminderit Osman Stafa për informacionet e përcjella. Faleminderit juve. Rikthehemi me tjera informacione. Kjo javë do të vijojë të jetë me mot të paqëndrueshëm dhe rreshjet e shiut do të vijojnë të jenë prezente. Sipas meteorologes Adiola Bami, edhe gjatë fundjavës rreshjet e shiut dhe temperaturat e ulta do të na shoqërojnë. Temperaturat e larta do të rikthehen në 15 ditëshin e dytë të qershorit, ndërsa në korrik temperaturat do të arrijnë edhe mbi 40 gradë Celsius. Dita e martë parashikohet të mbetet e paqëndrueshme, pavarësisht se rreshjet do të jenë më të pakta në territor dhe të fokusuara në veri dhe në lindje të territorit. E mërkura dhe njëjtja do sjellin një përmirësim të përkohshëm të motit, duke na rikthyer diellin, i cili do të jetë më prezent në territor dhe shirat do të jenë në sasi shumë të pakët. Do të kemi gjithashtu rritje të temperaturave krahasuar me ditën e sotme, ku vlerat luhaten nga 6 gradë Celsius, ndërsa maksimumi jo më shumë se 24-25 gradë Celsius, duke nga dita e mërkurë dhe në vijim do të kemi rritje graduale të temperaturave, duke kulmuar gjatë fundjavës me vlera termike deri në 29 apo 30 gradë Celsius. Por që do të kemi një ndryshim gjatë fundjavës, duke bërë që pavarësisht se kemi rritje të temperaturave, do të kemi rikthim të rreshjeve të shiut gjatë ditës së premte, të cilat do të jenë në formën e beshje, por edhe dita e shtunë dhe dita e diel do të vijojnë të mbeten me rreshje, pavarësisht se do të jenë në sasi më të pakët. Ndërsa pjesa e dytë e qershorit do të na sjellë temperatura më të larta, më shumë diell dhe njerëzit të cilët kanë rezervuar pushimet gjatë pjesës së dytë qershorit do të kenë mundësinë ta shijojnë plazhin. Kjo verë parashikohet të jetë me temperatura të larta, gjatë pjesës së dytë të qershorit do të fillojë rritja graduale e temperaturave, duke kulmuar me korrikun dhe gushtin, kryesisht gjatë korrikut ku temperaturat parashikohen të arrijnë edhe vlerën 40 apo dhe mbi 40 gradë Celsius. Parashikohet në fakt jetë një verë nxehtë dhe e thatë tipike e rajonit të Mesdheut.
Gjatë 24 orëve të fundit në Republikën e Maqedonisë së Veriut janë regjistruar 7 viktima nga koronavirusi, 6 viktima në spitalin 8 shtatori dhe 1 në klinikën për sëmundje infektive. Njëri nga viktimat është i moshës 83 vjeçare, një tjetër nga Ohri, lindur në vitin 1976 dhe një i lindur në vitin 1947. Ndërkohë që jo zyrtarisht mësojmë se numri i infektuarve në 24 orët e fundit është 89. Numri i përgjithshëm i të prekurve në këtë vend ka shkuar në më shumë se 2226, ndërsa i të vdekurve ka shkuar në 133. Kryeministri i Armenisë Nikol Pashinyan dhe 4 anëtar të familjes së tij të ngushtë kanë dalë pozitiv në testet për koronavirus. Fatkeqësisht, rezultatet e testeve tona janë pozitive, tha Pashinyan gjatë një adresimi të drejtpërdrejtë në Facebook. Pashinyan, 45 vjeç, jeton me bashkëshorten dhe 3 vajzat e tyre, ndërsa djali shërben në ushtri dhe nuk jeton me familjen. Pashinyan tha se nuk ka simptoma, por se ka vendosur të testohet pasi ka planifikuar një vizitë të trupat ushtarake vendase. Ai tha se është vetizoluar në rezidencën e tij dhe se do të vazhdojë ta udhëheqë qeverinë nga atje. Që nga shpërthimi i koronavirusit në Armeni në muajin mars, ky vend ka identifikuar mbi 9400 raste të infektuarve dhe 139 viktima. Kanë vazhduar për të 6 ditë me radhë protestat e dhunshme kundër vdekjes së një afroamerikani në duart e policisë. Qindra njerëz u mblodhen në një park pranë shtëpisë së bardhë në Washington, duke brohuritur pa drejtësi nuk ka paqe. Presidenti Trump deklaroi se nuk do të lejojë që demonstratat të kthehen në akte dhune. Në disa qytete të Shteteve të Bashkuara të Amerikës vazhduan të dielën protestat për vrasjen e një afroamerikani në Minneapolis të Minnesotës. Qindra njerëz u mblodhen në një park pranë shtëpisë së bardhë në Washington, duke brohuritur "Jeta afrikano-amerikane ka vlerë, duart lart, mos qello dhe pa drejtësi nuk ka paqe". Disa prej tyre hodhen shishe plastike në drejtim të policisë. Pasi protestuesit ndezën 2 zjarre pranë parkut, policia reagoi me gaz të sjellës. Në New York, të paktën 2 makina u dogjen, ndërsa mijëra njerëz marshuan në lagje të ndryshme. Afroamerikani George Floyd, 46 vjeç, vdiq javën e kaluar pasi u ndalua nga oficerët e policisë, njëri prej të cilëve i bëri presion me gjuhë në qafë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump e cilësoi vdekjen e Floyd si tragjedi të rëndë që e ka mbushur vendin me zemrim dhe pikëllim, por tha se administrata e tij nuk do të tolerojë që demonstratat të shndërrohen në dhunë. Trazirat nisën në Minneapolis dhe u përhapën në të gjithë SBA-n që nga vdekja e Floyd më 25 maj. Gjatë fundjavës demonstrues në Kanada, Mbretëri e Bashkuar dhe Gjermani u mblodhen po ashtu për të shfaqur mbështetje për protestat. Protesta paqësore u shndrua në plaçkitje, vënie zjarri dhe dhunë në të gjitha Shtetet e Bashkuara pas vdekjes së George Floydit, ndërsa ishte në paraburgim policor në Minneapolis të Minnesotës. Në trazirat përhapura që nuk janë parë në dekada, qytetarët amerikanë u dogjen, ndërsa më shumë protestat degeneruan në akte dhune. Protestat paqësore në shumë vende në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shndruar në të dhunshme, ku nuk kanë munguar plaçkitjet dhe zjarrvënia. Pavarësisht ndalim qarkullimeve dhe një rritje të pranisë së forcave të rendit në rrugët e shumicës së qyteteve më të mëdha amerikane, tensionet racore kanë arritur në një pikë të nxehtë. Shumë protesta paqësore gjatë ditës u kthyen në trazira dhe shkatrime gjatë natës. Guvernatorët në 12 shtete amerikane kanë aktivizuar trupat e gardës kombëtare për të shuar dhunën dhe për të rivendosur rendin. Kjo është masa e fundit pas një jave tensionesh të përshkallëzuara, pasi George Floyd vdiq nën arrest. Derek Chauvin, oficeri i Minneapolisit, i cili i vuri Floydit gjuri në qafë, tashmë përballet me akuzën e vrasjes së shkallës së tretë në lidhje me vdekjen e Floydit, por protestuesit kërkojnë më shumë. Duke përmendur këtu edhe akuzat kundër oficerëve të tjerë të përfshirë, që nga e njëjtja policia ka arrestuar rreth 1700 njerëz në 22 qytete në të gjithë vendin, në lidhje me dhunën, si pasojë së cilës janë djegur 10 biznese. Disa oficerë kanë mbetur të plagosur dhe disa demonstrues janë vrarë. Me turmat e mëdha që mblidhen për të demonstruar, vjen rreziku i përhapjes së mëtejshme të COVID-19. Teksa vazhdojnë trazirat, numri të prekurve në SBA nga koronavirusi po rritet.
së bashku me numrin e vdekjeve, i cili tashmë është mbi 100.000. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e lajmeve në News24 në balkanuet.com. Gjeni çdo informacion tjetër të minutës fundit, mund të na ndiqni përmes live streamit, por edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube News24 Albania. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, minuta kofshi.